Shko ma përpara, ej. Ma përpara. Shko, shko. Piçe. Su gut mu? Piçe. Şko çilo, çilo. Çilo. Prego, prego. Corner, corner. Vice, vice. Dizera. Sta zero, sta zero, dizera. Alo, si. Që... Kjo, 0-0, alo, sa vëtë sajnë se s'ka 3 minutë. Që po bo mëne? Shko, shko manal, shko manal, që të fatë ti? Bravo, bravo! Faul aqui. Hiçe! Shko, shko. Piçe, piçe. Bravo. Shko.
Mira, mira, mira che menù. Shoot! Bravo! Enac, Enac! Enac je preko! Mohamed! Hiče! Ko? Bravo! A preko. Ko Mohamed? Ko Mohamed, spet, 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 spet. Nale. Ko? Ko Nale? Si pensionär me kom. Bravo! Bravo! Fatti Taris! Mohamed! Ciò come ktej, ktej! Ciao! Bravo! Shko! Shko se te ti vi... Ode gol, gol more. Mo, mos shuto. Yes. Блокувати, блок. Шко штує, мусельчо. Мусельчо, гіч. Штує. Усигут. Усигут. Усигут, чурай вет атє нальт. Мушу шут, ка долі, усигут. Центр. Мо, бре. Браво, браво! Шут, шут! Shoot! Shoot, Aki! Goal! Mira, mira! Bravo! Ciao, sto bre! Dy mat mirë zë mungujnë. Ha? Dy mat mirë zë mbrojtë, aj Leone dhe aj Sjën hisë. Shumë kesh. Bravo,
Bravo, bre. Iće! Čobu. Shko, shko onën që qile ki onën. Çobu. Çobu e nasa. Shkondi, shkondi të topi. Bravo, Lisi. Shko. Qa ashtu, mësëll qa. E jona ashtu. Kjo e prej kuj fundit. Mësë gëtë, mëshë me të pljotë. Qa jo. Qërë gola, gol! Bravo, bre! Luj, luj! Kuku. Hiqe! Bravo, shko! Hiqe! Kape! Bravo! Që, hiqe, bravo! Bravo, bre! Rrë golën! E ju në ashtë, korner! Korner shko me roti! O korner ke o ti! O shpirt, korner ke o... Shko! Shut! O, no, bre. Musëllqo, shtyje, bravo! Ku? Hajde, Darjes! Iqja! Bravo, bre! Shtyje, mësë që! Para, bre! Qërë gola? Mire, shko, bravo! Hadi, Taris! Mohamed! Shtyje! Shut! Mire, bravo! Bravo. Hajde Taris. Bëllë mirë a gjujtë, po. Shka.
Wow. Bravo! Bravo, bre. Forzon shumë trabaj. Fare. Musel qo! E natë, ha? Më vrodhe? Berendime në shpesht, e! Exact, au grevit garant, s-a discutat serios. Po, da, Dieg. Cape? Bravo. Bravo. Bravo, brătaris. Shkoni, shkod! Shkod! Ate, gull! Ku për neve se nga gjithë? Që është unë e shkap, e vesë pëse në më shku për bora! I'm sorry, I'm sorry. Shkod! Corner! Cu Darisi! Hino Darisi, atim! Ce-o bo? Shmure corner, ke? Shkulli që atit, hej. Shko të ekipi vetë atje, këtu shko edhe bërtit elita atë gjithë ditën. Këtu ma shpejt. E të shpejt. Gol është, bre! Shut, shut, shut! Bravo, Daris! Që gullë? Ja, për adhë me. Që hëtë bo mëre? E për tjetë e prej. Po, a? Paloni në kësë është të shkërëjtë, anë e prej, për mirë veç, adhë me a prej, për të adhë me. Nare! Heqe, heqe, heqe! Që da, aj! O! Të bo?